Pas prezantimit të kandidatëve për deputet të Partisë Demokratike në qarkun e Dibrës, nga ana e kryetarit të kësaj partie, Zotit Lulzim Basha, dega e Partisë Demokratike Bulqiz kanë ndezur motorët e fushatës duke organizuar takime me strukturat në njësitë administrative të bashkisë në hapje të fushatës elektorale. Kështu një takim i tillë është zhvilluar në Ostren, ku kandidati për deputet i Partisë Demokratike Edmond Isaku, i shoqëruar nga kryetari i degës së PD-s Defrim Fiku, janë takuar me kryetarët dhe sekretarët e grup seksionit dhe seksioneve përkatëse të kësaj njësie. Takimi ishte i ngrohtë dhe është zhvilluar në formën e një bashkëbisedimi në shërbim të maksimalizimit të votave për numrin 6 në fletën e votimit për Partinë Demokratike dhe kandidatin Edmond Isaku. Kryetari i degës së PD-s, Defrim Fiku, në fjalën e tij, pasi përshëndeti të pranishmit, prezantoi kandidatin ku garantoi fitoren e tij, pasi Edmond Isaku është një kandidaturë mjaft e gjetur dhe e pranueshme, jo vetëm nga e djatha, por edhe nga e majta. Kandidaturat e propozuara nga baza janë miratuar nga kryetari i PD-s, zoti Lulzim Basha. Edhe për Mondin, ka qenë një opinion ndoshta nga gjithë kryetarët e grup seksioneve, sepse këtu ka konspiracion. Të gjithë propozimet, të gjithë mendimet janë marrë dhe janë përcjellë kryetarit të PD-s, zoti Lulzim Basha. Unë Mondit i uroj suksese. Ne mendoj se jemi një grup tepër kompakt, bashkë me Mondin, bashkë me ish-kryetarin, bashkë me deputetin e zonës, bashkë me gjithë drejtuesit e kryesisë dhe të departamenteve, bashkë me të gjithë drejtuesit e grup seksioneve dhe të seksioneve. Në fjalën e tij përshëndetëse, kandidati për deputet i Partisë Demokratike Edmond Isaku, pasi shpalosi në vijat të përgjithshme programin elektoral të Partisë Demokratike, i cili në qendër të tij do të ketë familjen, arsimimin e fëmijëve dhe rritjen e mirëqenies së banorëve për të nxjerrë ata nga varfëria ku janë zhytur, pasi pa familje të shëndosh ekonomikisht nuk mund të ketë shtet të fortë. Edhe faleminderit që jeni këtu me ne. E shoh me vetë të sqarojmë diçka rreth kësaj politike të re, kësaj rregullike të re, në lidhje me të ardhmen tonë. Deri tani politikat ekonomike, sociale e tjera, mendoj se janë të dështuar. Për shkak gjendjes ku jemi sot, prandaj edhe janë të dështuar. 60% e popullatës së varfër. Imagjino pas 25 vjeç. Të jemi në një stat të tillë, ku 60% e popullatës është në varfëri, kjo është e pafaqshme. Pikërisht për këtë arsye, Lulzim Basha, Partia Demokratike, vendosi që të mos futet më me këtë format të vjetër ekonomik dhe politik në zgjedhje dhe të paraqitet para popullit me një alternativë të re, me një program të ri, me një format të ri që quhet Republika e Re. Tani në këtë gjendje që jemi ne është një ndihmë ekonomike qesharake. Ka unë jam antar i Këshillit Bashkiak, kam qenë deri tani, dhe shoh aty ka edhe 20.000 lekë të vjetra për gaje sociale, 30, 20, 50, ka edhe 70 për disa, po e shumë pak. Imagjinojnë tani, a mund të jetoj një familje me kaq lekë? Kjo është një pagesë qesharake, madje edhe ofenduese, sepse një familje pa punë kurse si nuk mund kalon me kaq pak shpenzime. Dhe shteti pa përgjeshur, t'i jep këto para dhe thot vrapsh vetën, shko ku të duash, gjej tjerët për t'u shihë fëmijët, për t'i vesh mbath, për t'i bledhe librat për shkollë, edhe për të tjerë për ilaçe zbëhet fjalë. Pikërisht për këto arsye dhe shumë tjera, Lulzim Basha, Partia Demokratike ka vendosur dhe ideoj atë rrugëligën e re. Ky do të jetë një format komplet tjetër ekonomik dhe ne do të jemi komplet tjetër njerëz, qytetar tjerë. Një shtet i përgjeshëm ka dy alternativa: ose të gjejë punë, ose të jetë para ndihmë ekonomike, siç kanë gjithë vendet e botës, se nuk po shpikim në një realitet tjetër. Po mjafton ne të shohim programet të shteteve tjera dhe kaq e thjeshtë është kjo. Partia Demokratike, antarët e Partisë Demokratike duhet ta përçojmë të gjithë bashkëtarët tonë, qytetarët tonë, mënyrë që t'i sqarojmë dhe ato, t'u ta dinë dhe ato se ç'është. Përfundimisht familjen e kemi ne më të shenjtë, si shqiptarë. Qëse të themi ne, delti diku jashtë, edhe se tani bujari i kanë gjithë, të presin për cielin e njërën tjetër. Po një ndër patenta që ne kemi, për shembull, është familja. Për ne shqiptarë, familja është e shenjtë.
Dhe në qovë se e dëgjërëm dhe e shkatërëm të familje, kemi prish gjenezën. Do thot ke prish familjen, si që është familje a shtetit. Ke prish familje, ke prish shtetit. Ne i kemi më të ordendezur, janë njerëzit gjithë, në rralë, njerëzit që i lokomotiva, se Partia Demokratike është lokomotiva e tërheqës të ekonomisë të shtetit. Tani ka shumë të tjerë që vrapojnë mbas vata, është problemi atyre. Ne jemi në vendin tonë, në drejtën tonë, dhe detyra jonë është të ruajmë votat tona dhe të marrim të gjithë votat e njerëzve të pakënaqur nga qeverisja e keqe. Unë edhe një herë ju përshëndes. Politikat ekonomike të tjera që janë për bujqësi do të ketë investimet të mëdha bujqësi. Veriu i vendit, me thonë të drejtën, është lënë mbas dore. Nuk është shtruar asnjë metër rrugë. Më gjeri në gjithë territorin tonë, qarku të Dibrës, më gjeri një metër asfalt që është shtruar i ri, edhe unë i ngrejtë dore i thonë falë. Më gjeri një metër asfalt që është shtruar, nuk ka askund. Imaginori këtej që zbot fjalë në fshatët më thella. Është këtu një legjendë. Tani më nuk ka kuptim që të theve, ja kuptoj që dhe bëhet rruga Arbit, kush dhe bëhet si vë. Partia që bën rrugët, dihet, është vetëm Partia Demokratike. Nuk them se garantoj unë, garanton Partia Demokratike, garanton Luzim Basha, që rrugët dhe gjithë shka do t'i merë përsime dhe t'i bëhet. Ti ke mundësime në nga? Kjo rruga Arbit që u thash ka ngell legjendë, vetëm Partia Demokratike dhe ajo e fillë dhe ajo dhe ta maron, pa diskutim. Kështu që një plagë e rëndë e jona, rinie, e cila është në dilemën për shkak qeverisë së keqe, në dilemën sa po të maron shkollë të ri këtu apo të ikët, ajo tashmë e ka me këtë qeverisë nuk pretendon më të ri këtu, por vazhdo rrugën si që kemi vazhdu për para në emigracion dhe vendin ngellet bosh. Këtë e hemorrogji që pëndodhë Shqipëri, vetëm kjo politikë e re do të ndalon se për ndryshe ne këtu dhe ngellim testë, vetëm testë e vjetër dhe rejnia do është duket. Kështu që është imediat e është shumë imperative që ne të ndërhyjmë më njëherë, të ndalon këtë erozion, të ndalon këtë politikë negative të kësaj qeverie, të japim votë Partisë Demokratike, Luzim Bashës, ta mbështesim këtë alternativë në mënyrë që ta bëjmë jetën më të lumtur. Ti kemi fëmijët më të lumtur dhe të rrisim cilësinë e jetës tonë.